Nekonominga shteti, mirë për shteti s'bën të jetë spektator. Tregu i lirë midis Gjermanisë dhe Francës përfitojnë të dyja, mirë për tregu i lirë midis Gjermanisë dhe Somalisë dihet rezultati. Tregu i lirë duan ata që ja din rezultatin. Dhe tregu i lirë realisht është mit, ka pa fund regull aty, të cilat nuk i gjejmë këtu. Me qenë se në shoqëri kemi pabarazi, trajtimi i barabart i njerëzve të pabarabart është padrejtësi. Pra, unë nuk po them që të kemi ekonomi të planifikuar, mirë po them që shteti të jetë aktiv, të jetë aktore faktor, të nxis, të orientoj, të inkurajoj zhvillimet të caktuara në drejtimet të caktuara për të mirën e përgjithshme. Pra, askund nuk thash që bëhet fjalë për ekonomi të planifikuar.